beteja mes mendjes, mes arsyes edhe epshit. Nga se këto dyja janë pjesë përbërëse njeriut. Por kam beteja, kush e nxit betejen? Pse e nxit betejen? Dy janë, do me thonë fushbetejat kryesore, ku epshi edhe mendja zhvillojnë betejen. Dy. Cilat janë ato? Se cila palë furnizohet me forcë, me armatim në këtë betejë. Cila është me thonë, logjistika e epshit dhe cila është logjistika e arsyes. Kush është mas thirrjes epsharake? E kush është mas thirrjes së arsyes? Kush është mas dy thirrjeve? Se edhe mendja të thret edhe epshit. Kush është mas dy thirrjeve? Ndjekja e epshit, të ndërruar vëllezër, fillon zakonisht me një dhimbje të vogël e shkon duke u shtu. Ndërsa pasimi i mendjes fillon me një dhimbje që shkon duke u shtu. E dyta shkon duke u rrit e duke u shtu dhimbje, e dyta e para e epshit, e dyta shkon duke filluar me një dhimbje, por shkon duke u shtu e duke u tjetërsuar në kënaqësi. Mendja tjetër, si do të më pasu? Ligjëratat e serisë Libri Urtësive vijnë të mërkurën prej orës 18:30 në YouTube dhe në aplikacionin Enis Rama.